Dija njerëzore, sigurisht nuk mund t'i rrok të gjitha gjërat. Kjo aftësi i përket vetëm Zotit. Sipas parimit të përshtatjes, aftësitë të diturit duhet të përshtaten me objektin që do të njihet. Atëherë, sipas Islamit, njeriu është krijuar në atë mënyrë që brenda tij të ketë një hierarki aftësish që shkojnë nga kuptimet e jashtme tek intelekti, nëpërmjet së cilës ai është në gjendje të njohë të gjitha nivelet e realitetit, që nga guraleci deri tek ai që është një absolut, të cilit i referohemi me La ilahe illallah. Njeriu është në gjendje gjithashtu ta njohë rregullin e krijuar jo vetëm në nivelin e realitetit fizik, por edhe në mënyrë simbolike në të gjitha nivelet që mbërrin deri te Zoti. Dija e të cilit është rrënja e realitetit për të gjitha gjërat, nëse dukuritë e natyrës mund të jenë dhe janë një objekt studimi i denjë. Sipas Islamit, ato nuk shihen si fakte të shkëputura nga rregullat më të larta të realitetit, por gjithashtu edhe si simbole. Rregulli i tyre, harmonia dhe ligjet zbulojnë gjithë dijen, plot fuqinë e Zotit, njëjësinë dhe urtësinë e tij. Këto dukuri janë shenja ose argumente ajeh të Zotit, me një mesazh që njeriu është në gjendje t'i lexojë, nëse i pranon dhe i kupton mesazhin dhe përmbajtjen e ajeteve të tjera. Ja përse vetë kozmosi, gjithësia, është quajtur Kurani makrokozmik ose Kurani i rregull të krijuar, Al-Kuran Al-Takvini. Me anë të zbulimit kuranor, njeriu t'i është dhënë mundësia të lexojë tekstin kozmik dhe të dëshifrojë fjalët dhe shkronjat e tij. Shenja, ajeh, me gjithë këtë është gjithmonë shenje diçka e tjetër. Është jo koherente nëse konsiderohet si e pavarur edhe si një rregull krejt i pavarur i realitetit. Kjo është arsye që Kurani e inkurajon studimin e natyrës dhe zhvillimi i shkëlqyer i shkencave natyrore dhe matematikore në qytetrimin islam është një rrjedhim i drejtë për drejt i mësimeve të Kuranit dhe të hadithit. Sigurisht, shkencat e natyrës sipas Islamit nuk janë një lloj si shkenca moderne. Që nga revolucioni shkencor i shekullit të 17, shkenca moderne ka studiuar aspektin fizik të natyrës si një fushë të pavarur dhe autonome të realitetit me ligjet e veta të përcaktuara. Krijuesi është ndarë nga krijimi i tij, madje edhe në shkollat e filozofisë së shkencës, të cilat megjithatë e pranojnë realitetin e Zotit. Vullneti i Zotit shihet si një veprues që nuk vepron më në krijimin e tij. As nivelet më të larta të realitetit nuk konsiderohen si rrjedhoi në vazhdimsinë e botës natyrore. Për më tepër, njohja e botës natyrore është kufizuar në empirizëm, pavarësisht faktit që disa prej zbulimeve më të mëdha shkencore, të tilla si ligjet e lëvizjes së planetëve të formuluar nga Kepleri dhe teoria e relativitetit të veçantë e Einsteinit, nuk kumbështeten as pak në induksion dhe empirizëm. Përsëri ka diskutim të vazhdueshëm për metodën shkencore të bazuar në vëzhgim dhe silogjizëm. Në filozofinë sunduese të perëndimit, në matricën e së cilës shkenca moderne është rritur në pjesën më të madhe gjatë 4 shekujve të kaluar, natyra është subjekt studimi, por vetëm si një realitet autonom i rregullshmërisë thjesht fizike dhe sasiore, që nuk ka asnjë lidhje me nivelet më të larta të qenies, as të Zotit, përveç se në shkollat e caktuara filozofike, që së paku e pranojnë Zotin si shkakun original për fillimin e krijimit. Njohja e natyrës gjithashtu është paksuar deri tek vetëm një lloj dije që shpejt u njoh si shkencë. Kjo shkencë i studion dukuritë e natyrës, por vetëm si fakte dhe jo si ajete të Zotit. Në dallim nga kjo pikpamje e kufizuar e asaj çfarë përbën shkencën, Islami e ka urdhëruar gjithashtu njeriu ta studiojë natyrën, por jo vetëm si fakt. Ai nuk e ka kufizuar natyrën vetëm në aspektet fizike, as në njohjen empirike të natyrës. Islami e ka inkurajuar gjithmonë studimin e natyrës, i cili duhet të përfshijë një shkencë natyre të ngjashme me nivelin e caktuar të shkencës moderne, por që nuk kufizohet në të njëjtën mënyrë. Islami e ka shqyrtuar mundësinë e shumë shkencave të natyrës, por ka refuzuar të pranojë një shkencë të veçantë të natyrës si e tërë shkenca. Përveç kësaj, Islami refuzon të pranojë legitimitetin e cilës do shkencë që do ta studionte kozmosin duke harruar Zotin. Kurani ngulmon se bota e krijimit
e meriton të studiohet dhe e meriton të studiohet sepse në të gjitha nivellet e veprimtarive, të proceseve dhe në vetë ekzistencën e saj, natyra zbulon urtësinë e Zotit dhe i sjell njeriu kuptimin e mrekullisë së tij, si dhe të respektit për të, çka bën që ai të përsoset shpirtërisht. Të gjitha shkencat e natyrës janë legjitimuar dhe inkurajuar me kusht që të pasqyrojnë diçka prej asaj së vërtete, hak, me të cilën bota është të krijuar, dhe që të japin mundësi njeriu të përsiat, të mendoj thell, të meditoj për rregullsinë e krijuar nga urtësia e Zotit dhe ta përdor shkencën e fituar në shërbim të Zotit. Asnjë shkencë nuk mund të pranohet në Islam, nëse në një farë mënyre nuk ja kujton njeriu urtësinë e atij që është një, nga i cili vjen gjithçka dhe tek i cili kthehet gjithçka.